Ti namo në 5-10 në fundit, nuk është se ka treguar formë të lartë i ka... Të pak të në zona e play-offit është objektiv i Dinamos nga Ferizaj. Ata kishi nevoj për pik në përbaljen me Drenicën në Raiffeisen ligën e parë. E skuadra e prirë nga Bylbyl Sokoli e mori e përsi në minutën e 38. Ramush Ramadani realizoj pas asistimit të Gens Berishës. Ndaj Drenicës që ka dal nga gara për inkuadrim në Super League, Dinamo shënoj sërish. Të bëri me anë të sulmuesit Henry Chibueze. E kreç ka bëri deri në fund ekipi kuqezi ishte ngushtimi e përsisë vendësve. Visar Berisha realizoj 2 minuta para fundit. Me gjithatë, Drenica u desh të pajtohej me humbjen. Pas këti tre pikshi, Dinamo kalon në pozitën e dytë në grupin A të Raiffeisen ligës së parë. Me gjithatë, kjo pozitë atyre u rrezikohet në rast se Trepça 89 e fiton ndeshjen e saj në fundjavë.